Bashkëti i Tiranës ka përfunduar rikonstruksionin e plot të kopshtit numër 26 në rrugën e Kavajës, ndërsa vijon nga puna për rinovimin edhe të 13 kopshteve të tjera para nisjes së sezonit të ri arsimor. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se sikurse u premtuar, rikonstruksioni i kopshteve do të përfundojë brenda verës, kurse vitin tjetër do të nis puna për ndërtimin e shkollave, çka do të sjellë reduktimin e mësimit me dy turna. Ne ka ngelur edhe 13 kopshte derisa të vinë një shtatori. Edhe gjithë kthehen nga pushimet dhe gjejnë kopshtet e reja, edhe besoj që për Bashkinë e Tiranës nuk do të ketë pushim gjatë kësaj vere, edhe do të punojmë me turne që dhe 13 kopshtet e fundit që na kanë mbetur, ne t'i kapim deri në shtator, që kur gjithë princët e princeshat e Tiranës kthehen nga pushimet, të kenë mundësi që të gjejnë kopshte moderne dhe besoj që sot Tirana ka jo vetëm kopshtet më të mira publike në Republikë, po pa dyshim edhe në rajon me gjithë investimet dhe gjithë rinovimet që kanë ardhur. Kreu i bashkisë vlerësoi të gjitha kompanitë që kanë mbështetur investimet e rëndësishme kundrejt financave modeste të institucionit të pushtetit vendor. Në kushtet modeste që është Bashkia e Tiranës dhe në pamundësi për të bërë çdo gjë me investimet e bashkisë, më vjen mirë që janë përgjigjur thirrjes tonë dhe vetëm këtë kopsht ka qenë bashkëpunimi rreth 10 kompanive. Veliaj falenderoi edhe punonjësit e kopshtit për përkushtimin ndaj fëmijëve. Si stafi Bashkisë Tiranës, kur prindrit lën fëmijën e tyre, na kanë besuar gjën e tyre më të shtrenjtë dhe besoj që është në dinjitetin tonë që gjën e tyre më të shtrenjtë ta trajtojmë me dashuri, me respekt edhe me gjithë afeksionin edhe gjithë mbështetjen që ne mund të ofrojmë në kopshtet e Tiranës.